Valla, do i lozësh gjitha kartat në një moment, mos e ti e kupton ti se sa më vret mu, më vret, në sensin që sikletos ajo situatë, e kupton se sa e sikletosin edhe vetëm aty i bini mshojnë? A kupton sa e shëmtuar është, se ti thush... Tashi po më beson Jo, jo. mo, për ca gjona, a? Ka diçka, jo mirë. Unë situatën time, Jo, s'pa është krasoj, ndryshe, jo, s'pa krasoj. është ndryshe ajo që kam S'pa kalu, krasoj. sepse po ta krijoja këtu, mua nuk më është bërë provokimi në momentin që ka ardhur brenda. Atje di shumë mirë që ma kanë bërë që ditët e para, 3 ditë e para. Mes, i kanë ra rrotull. Bra, i kanë hudh kunjat shumë. Në moment që erdhi kjo gjëja e parë bam bam, po pritën. Po pse qa preti? Jo, mos e kam aty, ata, o zemra, ata ngacmojnë atë dhe për të arrit ke unë. Ah, po pse kur ngacmojnë atë që vinte unë Po çaka? bravo, po, po është ndryshe se ti je njohur Nuk ka brenda lidhje, këtij nuk ka formati. lidhje, o plak, sot edhe ata e bën atë gjën kur erdhi këtu. Nuk ka lidhje ajo pjesë. Më Po mos beso. e s'ngacmohet ajo gjë ashtu, hidh ndaj kujt ndaj spec lezetshëm, a kuptoj që me u gric ndaj Po ëmbëlsi, ku ka, a ku ka kuptoj? mëshirë këtu, o burr? Po vlla, siç të hedhun ty më ndaj spec të vogël Po që s'ka mëshirë. Jo, mos e kam, nuk, vllai, nuk preket i lloj teme. I lloj teme po deri në momentin që ti Po, e preke pra më dhe ti e preke Ku? tashi. Po a familje, burr. Mirë pa, ajo është për qeshme, ato janë gjërat më minimale, unë s'them më rrini gjithë ditën bashk, jo po pse flisni cepave, unë Familje s'ta s'duhet ta kisha thënë. Po gjë gjithë shtëpia më. Do dhe? Ma gjë gjithë. Le ta, po le ta përmenin tjerët, më të fun ke ti. Ti, Ti, jo. unë me të ngacmu me gallat, unë s'ta... Po ti, jo, më gjë mu. Sepse nuk ngacmo mu. Unë me ty e kam. Pra unë e di që e ke me mu, po jo ku ka shumë. Pasoj, ajo dallohet që nuk jam unë... Ka ra kanal. Bravo, E, pra, ka ra kanal. Po mirë pra tashi, po shfrytëzohet nga momente, do të thënë, ajo batuta që bën ti, unë s'ta marr kurrë për ters, po ajo shfrytëzohet nga prit, ajo shfrytëzohet nga persona të tjerë, të cilët unë kam konflikt. Po është njësoj sikur t'u futça unë tashi aty ty. Këtë po them, po megjithatë Unë, ne kemi ardhur secili për vete, Por kupton, ajo në është rregull, logjike. apo? Ka, do me thënë, ecën vi respekti i gjës me lojën. A kupton? Unë këtë parim kam të paktën. O shpirti, edhe herë po ta them se s'kisha për të ta thonë. Po me që u hap Jo, muhabeti po valla, ta them. patjetër që hapet. Dhe po ta them. Kur unë kam konflikt me dikë prezent, ti nuk ke se si lun me atë gjën që është thënë nga ajo gjëja. Se thash unë. Se nuk thash unë, hajde te Mili. Më thuj çik, i thëti, më thuj çik o Mili. Po pra, edhe e tha. A, se gjova për Zotin. Pa, tash. Për kokë motë, po për Zotin o vlla. Mi, ma, mi, Nga më që i rregull. the ti edhe unë po të ngacmoj aty. Më rregull. Unë e, o vlla, ti ke pa që unë gjithë gocave i them mirë Më pafshim. thash më thyj Mili, më thash më thyj o Mil. Se më thot Mil, mirë, nuk thot mirë, thot Po, Mil. pra, po. E ke parasysh? Po, për atë e kisha Do flesh, do flesh tani Mil. Po mirë, unë për atë arsye e kisha, unë nuk e kisha. S'më thot Mili, më, ç'më ka ajo me Milin? Ta gjuj spondin Nuk ke ka nevojë me më thonë mu Mili, o Mili. Se s'kemi ne këtë lidhje fare, është lidhje tjetër. Po, mirë, mirë, Por i thash unë, kur unë i them asaj që diçka, ajo thot Mil, se gjasme, e ke parasysh ti, ha, se do ta bëj. O vlla, unë do me Dhe ti the Mili. Se po mirë, kam nga të bunë. A, po, Ndjes, pse? po të jetë në atë aspekt për Zotin them falë. Po, Se po, po, kam- ikën ajo plako. Nuk e kam Ikën unë- situata, nuk e kam aty unë. Po unë Pa, unë në Tek ajo aspektin gjë, që ja. të ngacmoj ty për raportin atë të ngacmoj raportin e lojës, e di jo pra, në raportin, në raportin që mund e lojës, kesh. po vi pa një sekond, një sekond. Se çoj në mend Po, ato ore gjë. dëgjoj më burr, në raportin e lojës unë e di që ti më ngacmon aty. Por në raportin kur unë jam në konflikt drejt për drejt me dikë prezent dhe ti